Të gjithë subjektet që shkaktojnë zhurmë mbi nivelin e lejuar do të përballen me masa nga policia e shtetit. Ministri i Brendshëm Tauland Balla ka nënshkruar me homologën e tij të kulturës, marrëveshjen ku parashikohen oraret në zona turistike, por edhe pikat e zbatimit të ligjit në zonat urbane. Në këtë pikë përfshihen edhe fishekzjarret. Duhet të përfundoj dhe të zbatohet në mënyrë të rreptë rregulli nga policia e shtetit, praktika e hedhjes së fishekzjarrëve në orët e vona të natës nga persona të papërgjeshëm që festojnë festa private familjare duke prishur gjumin e fëmijëve dhe qetësinë e natës së një qyteti të tërë. Në afrimin e festave të fundvitit, Balla bëri të ditur afatet kur do të lejohet tregtimi por edhe përdorimi. Vetëm 15 ditor për tregtimin e pjesës më të madhe të fishekzjarrëve, të materialeve pirotehnike, vetëm nga 15 dhjetori deri në 1 janar. Dhe po ligji thotë që përdorimi i tyre lejohet vetëm nga data 27 dhjetor deri në datën 1 janar. Ndalimet do të jenë të vlefshme për individët, bizneset dhe institucionet, ndërsa nënshkrimi shkon deri në mbyllje të aktivitetit. Krahas dënimit me gjobë, në varësi të dëmit që shkakton zhurma, mund të vendoset edhe mbyllja e përkohshme apo e përhershme e veprimtarisë ekonomike sipas ligjit. Kujtojmë që 3 vite më parë nisi zbatimi i rregullave për ndalimin e muzikës si dhe vendosjen e standardeve të zhurmave.